zbulon identitetet e dy viktimave të tjera të atentatit më të fundit në Vlorë pas atit të Kakamit. 24 orë më parë, kur hetuesi shqiptar Agim Tirana bëri të njohur si zyrtarisë në furgonin e blinduar në rrugën Përmbabis, është identifikuar vetëm një nga skeletet që i përkiste Alfred Nebiut ose i njohur ndryshe me emrin Kakami. Dy të karbonizuarit e tjerë mendoj se ishin kushërinjtë e tij. Sot, pasi janë pyetur familjarët Nebiut, hetuesit konkluduan se dy skeletet e tjera ju përkisin dy kushërinjve të Kakamit, djemve të Xhexhait të tij, vëllezrit Fatos dhe Vladimir Nebiu. 38 vjeçari Fatos Nebiu dhe 35 vjeçari Vladimir Nebiu kanë qenë bashkë me 27 vjeçarin Alfred Nebiu apo Kakamin në furgonin Fiat Ducato të blinduar që e përdorte Kakami, pikërisht rrugës duke shkuar për në Babic, ku dhe jetonte së fundmi Kakami në një viltës apo ndërtuar. Vëllezrit Fatos dhe Vladimir Nebiu, kushërinjtë më të mëdhenj të Kakamit, që prej daljes nga burgu të tij të fundit e kanë shoqëruar gjithnjë nga afër ato duke lëvizur me mjete të blinduar. Pikërisht këtu shtohet dhe misteri i vrasjes së tyre. Hetuesit thonë se furgoni blinduar mund të jetë qëlluar që më herë të parë me antitank, ku dhe më pas ka shpërthyer duke zënë brenda dhe tre viktimat Nebiu. Megjithatë, po punohet dhe për zbulimin e pistave të tjera, siç është ajo e vrasjes më parë me armë zjarri dhe më pas vënies zjarri të furgonit. Vetëm 3 ditë pas vrasjes së bujshme, hetuesit dhe kriminalët zbulojnë edhe pse me shumë vështirësi, pasi viktimave u kishte mbetur vetëm skeleti, identitetet e tyre. Për këtë, ndihmuan mjeti i blinduar që dihej se ishte pronë Kakamit, varësët dhe unazët e viktimave të Floririsi dhe deponimit e familjarëve të Kakamit dhe të kushërinjve të parë të tij. Mbetet misteri identiteti i vrasësve dhe i shkaqeve të krimit të trefisht. Megjithatë, për këtë janë ngritur shumë pista që marrin fill që nga ditët e vështira të 97-s, por dhe aktiviteti i viktimave pas daljes nga burgu të Kakamit. Pas funeralit të Kakamit dje pasdite sot në Vlorë janë bërë dhe funeralet e dy kushërinjve të tij që u vranë njëkohësisht me të.